Gjukata e Fierit ka dënuar me një vit burg këngëtarin nga Shkodra Luiz Eili. Ai është shpallur fajtor për falsifikimin e një deklarate notariale për të justifikuar paratë e një personi nën hetim dhe bëhet fjalë për Fatmir Abdurrahmanin, në kohën që Eili ka punuar si noter. Ndërsa 18 muaj u dënua Fatmir Abdurrahmani që ishte hartuar deklarata notariale. Kjo histori nis në vitin 2021, aty ku prokuroria do të kërkonte sekuestrot e pasurive të shtetasit Fatmir Abdurrahmani si të pajustifikuara me burime të ligjshme.